Nën kryetari LDK-s në Kosovë, Lutfia Zirje ka quajtur domosdoshëm martimin e një draft statusi për asociacionin. Ai theksoi se politikanët e përgjeshëm në momente të vështira marrin vendime të vështira, prandaj partia opozitare do të hartojë një draft status, të cilin më vonë do ja prezantojë dhe kryeministrit Kurti. Hazir i tha se drafti do të jetë një çështje e organizuar në formë alternative, sipas konventës europiane për qeverisjen lokale. E pyetur nëse mendon se Kurti do e pranonte një draft status të hartuar nga LDK, nën kryetari Aziri u përgjigj, ai nuk ka pranuar asnjë iniciativ të LDK-s, të opozitës së Kosovës, të kryeministrave të BE-s dhe të ndërkombëtarëve të tjerë, por jam i bindur se Kurti do bëjë dy hapa pas shpejt, por pasojat do na i lënë mbrapa, tha Aziri. Këngëtaria shqiptare me fan botërore Rita Ora ka folur së fundmi në intervistë për të Telegraf për albumin e saj më të ri në ardhje, si dhe për sfidat që e kanë përshkruar në rrugën drejt suksesit. Ora ka qenë lëvizje për 11 vjet, që kur ajo arriti në këtë tri këngë në vendin e parë në top listën zyrtare të Mbretërisë së Bashkuar në vitin 2012. Megjithatë që nga debutimi i saj ndërkombëtar, ajo ka publikuar vetëm 2 albume dhe 24 këngë, duke të grumbulluar plot 13 hite, që janë renditur në top 10 në Mbretërinë e Bashkuar. Ajo ka interpretuar në 130 shfaqje live në më shumë se një dekadë, sigurisht një padime ish labelin e saj, Rock Nation, në pronësi të Jay-Z, në mënyrë efektive në kuptonte se ajo nuk ishte në gjendje të lëshonte muzikë midis vitit 2015 dhe fundit 2016-s, por kjo nuk e shpjegon plotësisht prodhimin e saj relativisht të rrallë muzikor. Asnjë nga këto nuk do të thotë se ajo nuk ka qenë e zënë. Ora është vetë për kufizimin e një ylli modern të popit, një artiste 360 shkallë, siç e quan ajo veten. Ajo është shfaqur gjithashtu në 11 filma, duke marrë pjesë të përsëritur në ekskluzivitetin erotik 50 Shades dhe duke luajtur role me Michael Caine në Twist. Megjithatë, ajo këmbgulli, muzika është në gjithçka që bëj, muzika është ëndra, thekson Rita. Pjesa tjetër, sipas nënkuptimit, është vetëm që ajo një vajzë duhet të bëjë të qëndrojë në krye të një epoke, kur fansat presin me siguri më shumë nga yjet e tyre të preferuar. Nëse nuk vjen nga ju, thot Ora, ata thjesht do ta marrin diku tjetër. Brezat nuk do na e falin kur që të lejojmë pa bërë të gjitha përpjekjet që rajoni të kthej pas, atje deri ku ka lënguar, te konfliktet që kanë shkaktuar gjak derdhe të mëdha dhe kanë hapur vija të thella urrëtie mes vendeve. Kështu deklaroi kryeministri shqiptar Edi Rama nga Podgorica, kryeqyteti i Malit të Zi, pas takimit me homologun Dritan Abazi. Një vizit kjo pjesë e turit balkanik për informimin e krerve të shteteve të rajonit, lidhur me përgatitjet për samitin e Berlinit, i cili do të mbahet në Tiranë gjatë muajit tetor. E informova kryeministrin Abazovic për procesin që tani më është në proces në Komisionin Evropian për një plan të rifinancimi për rajonin dhe procesit të Berlinit, ku duan ta shfrytëzojnë lidhur me planin dhe synimi duhet të jetë që do kemi mbështetjen e plotë të kancelarisë dhe të Gjermanisë në këtë proces, kështu deklaroi Rama. Duke folur për situatën aktuale në marrëdhëniet Kosovë-Serbi, Rama deklaroi: "Çdo gjë që provokon sherr dhe ushqen konflikt për ne është problem dhe në asnjë mënyrë nuk bëhemi pjesë, por jemi gati të bashkojmë forcat për të ndalur sherrin. Duam që njerëzit të kenë më shumë punë dhe të ardhra, e jo më shumë prallë dhe histori heroizmash e heronjsh." Analisti politik Visar Ymeri, i cili ka cilësuar skandaloze efemirore refuzimin e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti të takohet me kryeministrin Edi Rama, a i tha se Rama erdhi në Kosovë për procesin e Berlinit dhe se Kurti, dhe pse ishte më i zëshmi nga liderët e Ballkanit Perëndimor për këtë proces, nuk pranoi të takohet me të. Ymeri u shpres ato që akuzojnë kryeministrin Rama e bëjnë për shkak se në Shqipëri nuk ka lider opozitar që mund ta sfidojnë atë. Sipas i Kurti po përdoret në mënyrë që Rama të dobësohet politikisht në Shqipëri. Nuk mendoj që figura Albin Kurti duhet të përdoret në luftë ndaj Ramës. Kjo tregon për gjendje politike të Shqipërisë për ta luftuar Ramën. Nuk e lider në opozitë atje, çfarë doni të bëni? Ta bëni kryeministrin të Shqipërisë Albin Kurtin? Nuk mundeni, ka thënë Visar Ymeri. Kryeministri Rama ka deklaruar se kreu i kuvendit Kosovës, Glau Konjufca, pas takimit me të është shprehur para medjeve atë çfarë i ka diktuar Albin Kurti, dhe jo atë çfarë ata kanë biseduar bashkë në të vërtetë. I pyetur për deklaratat e Konjufcës, kur tha se drafti asociacionit i propozuar nga Rama i jep autonomi serbëve, kreu i qeverisë shqiptare tha se me Glau kemi patur një bisedë fantastike miqësore, unë flisja dhe i qeshte, dhe nuk kemi folur asnjë fjalë për draftin e asociacionit. Konjufca nuk e di fare se çfarë është drafti, por ai e di se çfarë duhet të thotë para kamerave, pasi është konsultuar me Albin Kurtin, ironizoi Rama duke kaluar në sarkazm. Kjo është demokracia në qeverinë e Kosovës dhe unë e respektoj, është vendi më demokratik në Ballkan, si thot Albin Kurti. Unë mendoj, tha Rama, që kjo botë ku jam unë është më e madhe se bota ku është Albini.
A ishtë shkëputur nga bota me aladë dhe është në një botë më të mbyllur. Unë kam për detyr të aftoj, jo të asil. Larkë qovë të kidnapoj unë atë dhe të futem në listën e atyre që janë kriminel për hirë të Serbis. Albin Kurti është juftuar në Tiran si gjithë të tjerët, por nuk përjashtohet që të mos vi. Shpresoj të vi. Mostoni pastaj se ti the që zdo vi dhe ai prandaj nuk erdi. Thumboj Edi Rama. Analisti Baton Agjiu shkruan se është trisht të shohësh zvetnimin e thellë moral dhe kulturor të shoqërisë kosovare para kryeministrit të vet. Në një vend normal, thot ai, me kulturë themelore personare e lëre më thellë demokratike, publikimi dokumentit të themeleve organizative e televizijës vetvendosje do të duhej të përfundonte me dorëheqjen e turpshme të Albin Kurtit, pasuar nga arrestimi dhe burgosja e tij. Figura e tij, thot Baton Agjiu, do të përfundonte shumë më poshtë se sa ajo e Ali Shukris, apo e Rahman Morinës në peshoren e vlerave historike pas një diskutim. Sepse Ali Shukri e Rahman Morina vendosën të eksperimentojnë me këtë popull si pas teorive kriminale të Vladimir Iliç Leninit, kur gjysma e botës ishte socialiste dhe nga ky kënd i botës nuk ishte shumë alternativa geopolitike. Agjiu thot se publikimi para dy ditësh i dokumentit të shkruar nga vetë Dora Albin Kurtit, lidhur me organizimin e LVV-s, tregon më së miri fytyrën e vërtet të kryeministrit Kosovës. Albin Kurti është një politikan smirzi dhe mendje ngushtë që çdo vlerë shoqërore nuk e sheh fare ndryshe veç se si mjet në shërbim të luftës së tij për pushtet. Bashkimi Kombëtar ka qenë ideali shqiptarve para krijimit të shtetit shqiptar në vitin 1912, pasi ngeli jashtë gati gjysma e territorit, ku më e qëndrueshme është Kosova. Pas vitit 1990, Kosova ka ndryshuar qasjen ndaj Bashkimit Kombëtar duke transformuar në përpjekje për një shtet të ri shqiptar në Ballkan. Por sipas analistit Baton Agjiu, sapo Albin Kurti erdhi në pushtet, e braktisi jo vetëm idenë e Bashkimit Kombëtar, por dhe hoqi dorë nga kërkesa për njohje të Kosovës nga anë e Serbisë. Sipas analistit, Bashkimi Kombëtar i Albin Kurtit ka qenë vetëm demagogji e nevojshme për të marrë pushtetin dhe për të zbatuar Zajednisën, që sipas analistit Baton Agjiu do ta bëj shumë më shpejt se sa mendojnë pasuesit e tij. Baton Agjiu shkruan se Albin Kurti është politikani që në rrugë institucionale ka prodhuar më shumë urrëtie ndaj Shqipërisë në Kosovë se çdo politikan shqiptar apo serb në histori. Edhe gjatë luftës së ftohtë, Enver Hoxha me Fadil Hoxhën i kanë patur më të mira raportet se Albin Kurti me Edi Ramën. Baton Agjiu shkruan se Kurti është i fyer nga refuzimi i Shqipërisë për të dhe demonstron urrëtie ndaj saj. Ai e do Shqipërinë si narrativ për të manipuluar elektoratin në Kosovë dhe pa dorashka shpërndan helm antikomtar. Albin Kurti është politikani që i ka shërbyer më së miri çdo teze të Serbisë. Asnjë politikan në Kosovës këto 24 vite nuk ka qenë ilustrim për çdo tezë serbe kundër shqiptarëve sa Albin Kurti. Mbi të gjitha, formimi kulturor dhe strategjia e Kurtit mbështetet më shumë në traditën serbe se sa të një politikani modern. Ai e mbështet ideologjinë e tij mbi humbjet historike, mbi disfatat dhe ngrimit e tereme për referenca historike që nuk i shërbejnë Kosovës, shkruan analisti Baton Agjiu. Kryetari i Komisionit Parlamentar për Kosovën, Milovan Drecun, thot se deklarata presidentit serb Aleksandar Vučić tregon se situata në Kosovë po hyn në një fazë dramatike të zhvillimit dhe se nuk ka një indikacion se Prishtina do të heqë dorë nga dhuna. Drecun theksoi se është i shqetësuar për maturinë e Prishtinës dhe se me sa duket një direktiv të ashtu quajtur, forcat policore të Kosovës mund të kalojnë vijat administrative me Serbinë. Ai gjithashtu shton se një tjetër inkursion të policëve të armatosur në territorin e Serbisë qendror dhe tha se KFOR-i nuk po e përmbush mandatin e tij sepse siç u shpreh ai nuk duhet të lejojë që një gjë e tillë të ndodhë. Presidenti serb Aleksandar Vučić tha se Serbia dëshiron paqe dhe i ka përmbushur pikat më të rëndësishme të bashkësisë ndërkombëtare për deeskalim të situatës në Kosovë. Ai gjithashtu theksoi se pas dekadash heshtje një marrëdhënie ndërmjet Serbisë dhe Shqipërisë me kryeministrin e Shqipërisë filluan të ndryshojnë trashëgiminë politike. Në vitet e kaluara kemi treguar se me rezultate konkrete vendet dhe populli tan mund të ecin përpara shumë më shpejt dhe të bashkëpunojnë më mirë, theksoi Vučić në konferencën e përbashkët me Ramën. Vučić u shpreh se me Edi Ramën diskutuan për çështje rajonale si dhe procesin e Berlinit. Ne gjithmonë kemi mbështetur procesin e Berlinit si një format rajonal shumë i dobishëm dhe besojmë se do të kontribuojmë në bashkëpunimin e mëtejshëm. Procesin e pajtimit dhe të ikalimin e trashëgimisë të kaluarës theksoi Vučić.